Presidenti Turqisë Recep Tayyip Erdogan ta të mërkurur se Izraeli nuk po sillet si një shtet, por si një organizat, pasi ushtria izraelite po i vazhdon bombardimet pareshtu në rripën e Gazës, që kur sulmua nga Hamasi në fundjavë. Izraeli nuk duhet të harrojë se nëse sillet si një organizat dhe jo si një shtet, do të përfundojë duke u trajtuar si i tillë, tha Erdogan duke i cilësuar si metoda të turpshme sulmet e ushtrisë izraelite në Gazën e mbi popullur. Të hënën Izraeli njoftoi rrethimin e plot të rripit të Gazës, duke thënë se nuk do të lejonte futjen e ushqimit dhe karburanteve. Erdogan i theksoi se bombardimi i zonave civile, vrasja e civilëve dhe bllokimi i ndihmave humanitare, si dhe përpjekja për të paraqitur këto si arritje, janë veprime të një organizate dhe jo të një shteti. Erdogan i zakonisht e përdor fjalën organizat kur flet për Partinë e Punëtorëve të Kurdistanit, e cila cilësohet si grup terrorist nga Turqia dhe alatet e saj perëndimor. Ushtria izraelite tha të mërkurën se numri i përgjithshëm i të vrarëve në Izrael ka arritur në 1200 dhe se më shumë se 2700 njerëz janë plagosur nga një sulm i befasues i militantëve të Hamasit, të cilët i thyen barrierat kufitare dhe futën në jug të Izraelit të shtunën. Forcat izraelite njoftuan të mërkurën se kanë rindërtuar barrierën përreth Gazës dhe se kanë dërguar trupa këmbësorie, artileri dhe mbi 300.000 rezervistë në afërsi të kufirit me të.